Zotë Kraja, po në qovë se ju do të zhvilloni një tubim në datën 16-tor, ju të regoni se, pra Partia Demokratike do të regoj se e do Europën për mes këti tubim? Partia Demokratike reshtohet në kratë të Parlamentit Europian, e cila ka votuar një rezolut kundra Open Balkans. Partia Demokratike del në kratë prokurorve italian, spanjol, anglez, francez, gjerman, të cilët shprehen haptazi që partneriteti Krim-Qeveri është një problem dhe rrezik për Europën. Partia Demokratike del në kratë të Europës, të sa shprehet që numri i azilit kërkuesve në Shqipëri, nga Shqipëria, është më i lartë se Afganistani dhe Siria, dhe se kjo përbën problem për abuzimin, për skavërinë moderne, për emigracionin, për vulnerabilitetin e shtresave më të varfra. Partia Demokratike del në Europës duke thënë haptazi që mediat e ria shtypit është një drejtë e shenjtë në Bashkimin Evropian dhe ne s'u ta pranojmë kursesi një kryeministër që flet dhe i qon gazetarët në riedukim, që i kërcënon gazetat me një gjuhë vulgare për të mos thënë më shumë. Protesta është një mënyrë demokratike e garantuar nga Komisioni Evropian, i cili para disa ditësh e tha vetë Komisioni Evropian, të mos bëjmë pra avokatë të qeverisë, po bëjmë avokatë të Europës, tha protesta është një drejtë evropiane. E shkruajtur në konventat evropiane, në traktatin e Lisbonës, e kështu me radhë. Mos të krijojmë fantazma për kundrazi, të gëzojmë, dhe zoti Koçi më vjen keq që shprehet kështu, po të gëzojmë që demokracia shqiptare ka arritur një nivel emancipimi që ja lejon vetes të mos konstituohet kurrë, pavarësisht statusit politikanit, por në shërbim demokracisë. Dhe demokracia është që protesta është e panegocueshme, është një drejtë themelore dhe me kaq do ta mbyll.